Festa Kombëtare 28 nëntori do të shënohet me aktivitetet të shumta e të larmishme në komunën e Gjilanit për 3 ditë me radhë. Kështu është bërë ditur nga komuna e Gjilanit gjithësisht Drejtoria për Kulturë, Rini e Sport në këtë komunë. Zyra e kryetarit në koordinim me Drejtorinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit ka planifikuar agjendën në koordinim me zyrtarët tjerë në mënyrë që ky vit, pra quhet vit i lirisë, dhe të ketë aktivitetin kryesor, domethënë dy herojnë tonë, Agim Ramadanin dhe Mullaj Idris Gjilanit. Ne do të fillojmë qysh nesër, do me thonë do të ketë 30 aktivitetet të ndryshme në komunën e Gjilanit. Fillimisht do të fillojmë nesër me 26 nëntor, ku në bibliotekë nga ora 12 do të mbahet një recital i lezuesve të bibliotekës në mënyrë që të nderojnë herojnë për ditën e flamurit 28 nëntorit. Pastaj qysh në orën 19 në shtëpinë e Rinisë, në koordinim me profesorin Burim Denire, do tjetë kori i fëmijëve të shtetit, zoshtë të shtetit, ku do tjetë një program 60 minut aktivitet kulturor, që do të nëndërojnë dhe do të artojnë fëmijët e qytetit Gjilanit, që i kushtojnë pikrisht kanë të 28 nëntore. Rjedha aktiviteteve të parapara si pas agendës, do të jetë e pasur edhe me aktivitete kulturore artistike veç mas gjatë ditës së dytë dhe të tretë të përvjetorit të 107 të festës së flamurit ka njoftuar Drejtoresha e Kulturës. Me 27 nëntor do të fillojmë me koncertin që do të ketë këngëtar nga Shqipëria, Genita Hoxha, bashkë me një kolege të saj, që do të organizojë një koncert në nderim të heroinave të qytetit që kryetari ka menduar të ndaj katër çmimet për Shyret e Sulejmanit, Fatime Ahmetin, Mevlüt Hüseyin'in dhe Hyrie Baftiar'in, cilat do t'jetë nder për ato kolegët e tona që do të këndojnë për këto zoja as të ndëruara duke e marrë dhe duke i respektu vlerën e tyre se sa çka kanë kaluar ato gjatë këtyre epokave. Pastaj në ora 8 do të vazhdojmë me shfaqjen i madh Don Adolfi, që për këtë jemi në koordinim me drejtorin e teatrit, Ersën Zymbirin. Kjo shfaqje do të i bëtë qysh nga ora 20 nesër. Komplet aktivitetin kryesore kemi me 28 nëntor. Do të filloj me homajën në kodrën e dëshmorëve, duke i ndëruar dëshmorët. Pastaj do të vazhdojmë në vjetë e 30 me zbulimin e shtatorës së Mullaj Idris Gjilanit. Do të vazhdojmë e njëherë pas atyjet në shtatorën të bëjmë zbulimin e shtatorës së Agim Ramadanit. Dhe krejnë fond do të kemi një akademi të përbashkët, që do të mbahet këtu jashtë. Si që është bërë ditur nga vetë Drejtoresha e Kulturës në Gjilan, përveç aktiviteteve të ngjeshura triditore për shënimin e festës së flamurit, Drejtoria e Kulturës po punon në vazhdimësi për përgatitje sa më të mirë për edicionin e radhës të manifestimit mbarkombëtar Flaka e Janarit 2020, pasi ky manifestim unik për nga natyra e tij dhe struktura përmbajtësore kërkon përgatitje adekuate paraprake bazuar në jehonën mbarkombëtare që ka, si dhe rëndësinë dhe masovitetin që e përcjell gjatë gjithë rrjedhës një mujore.